si shumë herë që jemi mësuar që ngrihen në protesta, në të gjitha që janë tashmë janë bërë edhe si do të më falin shumë se ndoshta po janë bërë edhe si mot për të qenë, por ishte diçka që tek FIFA unë e parë sepse ishte shumë e rënduar edhe nga ana emocionale dhe donte të shpreshe dhe të ishte afër asaj vajzës, por edhe afër Prishtinës. Si mblodhët njerëzit? Ka qenë gati, mund të them, ka qenë gati nga ora 1 deri, po të them, në 2 ose 3 të natës, që ne kemi marë pa fund njerëz në telefon, pa fund në janë, unë nuk kam qenë ndo njerë, nuk kam organizuar ndo njerë, është e para herë që kam organizuar, organizimet e mija i përkasin vetëm skenës dhe teatrit. Unë të thëmë dhe unë në tjetër historistë. Të lutem të mbaroj unë. Kemi thirrur njerëz që janë përgjigjur shumë edhe FIFA-t, më janë përgjigjur shumë miq që unë dua t'i falenderoj pafund dhe të nesërmen kur kemi vajtur i kam thënë FIFA-t që unë kam dëshirë që të bëjmë disa bluza, që të bëjmë disa kapele, që të bëjmë diçka që të gjithë të kishin diçka, disa simbole. Të kishe simbol dhe kjo protestë ishte simbol i një jona i ardhur me shumë dashuri dhe me shumë dhëmshuri. Unë bërtita jo është një slogan që doli aty për aty? Ne ishim bashkë me FIFA-n, do të më fali vajza tjetër se nuk e kujtoj se kush ishte në tavolinë, ose nuk më vjen emri, ndjes për këtë. Janë hedhur disa slogane, në një moment unë thash që pse të mos themi unë bërtita jo, sepse tanin djetë që në momentet ku një femër ose një grua nuk do, gjithmon ajo bërtete. Unë nuk dua, unë bërtita jo dhe doja që kjo loj sloganit të ishte diçka jona. Por ajo që unë dua të theksoj këtu më shumë, është që... E sa ta herë është del në reagimet të tila publike në jetën të ndë? Në jetën time, unë një herë kam dalë në 90-ën, kam qënë një nga gocat e atyre viteve për rëzimin e monizmit. Të diktaturës, dhe në vizet e nëndjetës, të studentve. Studentve, kemi qënë akademia, pra grupi i dramës dhe grupi i regjisë, dhe pasaj kjo u hapë më tëmë, dhe kjo është e dyta herë që unë marë për si për të dalë në një gjësë, sepse unë gjëra dua t'i bëj me zemër. Nuk dua asë të jeme programuar, nuk dua asë të më programojnë, por dua që atë gjënë që unë e ndjej. Nuk me interesojnë se që do thonë në rjetët sociale, nuk me interesojnë se që do thotë as media, nuk me interesojnë se që do thotë, me interesojnë në këtë moment vetëm shpirti jim që në atë ko unë masakrua bashk me atë vajzën e gjorë dhe raset të këtila kemi pasur pa fund, dhe kjo është herë e dytë që unë dalë sepse ishe e bindur në vetën time, që ky është një rast në të cilin ti duhet jesh aty për të reaguar. Sepse ishim bashk, ishte Kosovë, Shqipëri, ne jemi bashk.